Hedhja mjeteve shpërthyese në veriun e vendit duke se nuk kanë të ndalur. Rreth orës 2 të mëngjesit të së premtes është hedhur një itil në oborrin e shtëpisë në fshatin Uglar në Zubin Potok. Gjendemi këtu në fshatin Uglar të komunës së Zubin Potokut, ku mëngjesin e së premtes ndodhi një shpërthim, ku përveç dëmeve materiale nuk ka të lënduar. Pas një ka konfirmuar zëdhënës i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Rreth orës 2:30 në mëngjes ka pasur një informim për një detonim që është dëgju diku në fshatin Uglar në komunë të Zubin Potokut. Policia mbrëm ose sot herët në orët e hershme të mëngjesit ka vizituar atë zonë, por nuk kemi pa diçka të dyshimt. Në fakt as qytetar, as fshatarët që kanë qenë aty nuk kanë pa diçka të dyshimt. Në mëngjes, në orët e hershme të mëngjesit, fshatarët të cilët kanë qenë duke jetuar në një shtëpi aty, e kanë pa që në një obar të shtëpisë tyre ka pas shpërthim. Policia ka dalë me njësitë relevante, adekuate, në vend të ngjarjes, dyshohet që është shpërthim, ka mundësi të jetë granatore. Ndërsa sipas ekspertit të sigurisë, Avni Islami shpërthimet e tilla bën për qëllim të frikësimit të familjeve serbe të cilët bashkëpunojnë me organet e rendit. Pavarësisht këtyre incidenteve të vogla e sporadike të cilat po përpiqen të aprishin imazhin, mendoj se në katër komunat veriore gjendja e sigurisë është stabile dhe dita ditës strukturat e sigurisë, në veçantë policia e Kosovës, po mishrohet me qytetarët lokal serb, të cilët edhe vetëm ata janë të kënaqur me sjelljet dhe veprimet e policisë së Kosovës. Rastet e sulmeve me mjete shpërthyese në veriun e vendit janë të shpeshta, duke u hedhur kështu në vetura, shtëpi apo lokale të personave të ndryshme. Dyshimet janë për sulme të qëllimshme nga grupet kriminale që kanë për qëllim frikësimin e qytetarëve serb që bashkëpunojnë ose punojnë me institucionet kosovare.